Seriali që ka shpia mbështetet nga Art Motion, Vipa Chips, Komodita, Bruno Air Condition dhe Prince Cafe Turke. Krokodili kaprulli në vëcër gjenojt. Qaj, qaj të bomën e këto? Am devalo që të vujt këtë kësof të shkret që të knoqa. Qumë në shumë avenin? Që të vëllë atë, ka kalu lufta që isë të 4 vjetë, shkuaj ma këmë banesa ja dhe një amë shumë akto, ka kalu. Qumë në shumë avenin, da shkë kujtë, tafe kujtë, tafe e... Të nuk i vetë, atë nuk i. Ku? Amdi? Këta loqë kam shka ki kështu? Që të sëllë, Amdi? Të edhe dhe që i djoli ri? Djoli mirë, i meqëm. Grupë për thmi, për të natë mirat, pore, për... Pore, për se mi ka më bobi 20.000 euro për me po sprutin për patiova. 20.000 euro? Po, 20.000 euro, unë asë 5 euro në gjepë që i kom... Ku, Andi, të lalukit, kështë ka bo nervëz, lio që kemë? Që më ka bo nervëz? Mojke me dafinjën më ka bo nervëz. Këshën ata? Qysh këshën ata? Ata janë shërit e beluri me Mahmud Ferotin ishë më modern. Që më kam bo për të mandrisa me qitë kongën, në dëllaj me qitë kongën, ishin qitë kongën atë dy për para meje, push pa njerëza. Që është kongën e vjetë pas kanë qita? Oa, jo, be qaj të full. Që njerë, po, o e di qa bëjën e. O e di qa, o e di qa këtë e në këtyne, o e shta që për fasë e në këta. A që e shuë në këta. Ale, tajna jam e MCD, a dresa me full me ty pak, po, one e dresa me full me ty me bo pak një varë bashkëpunimi bashkën e te. Qysh, kush jam mëne? Qysh më zhidëm njofë qaj të folë, ej! Alo? Oj, dërëntin? Qe, më shiri edhe kjo? Qfa gjeluz ashtë një herë? Shkua, va. Sa? Ka, po hypin të avan në këllë, ka me këtësimin me shtakë, lak, me mytë vetën. Në hasë atëherë, shkru nëj përtajlë për mu e mësi dijeve dhe vetën. O të, jo, që në, ja, jo, normal, hullë më rektë, pëtë me këtësimin të avan, qka pëtë me këtësimin, qërë pëtë me këtësimin, me shkru për tonët, ku i lezën të për tonët, kur i e i dekë, a ti ma, trovat. Balbe, që, pëtu me koni famë shumë, që sa pëtu? O, pa që ta e kia? Hinë mërë në TikTok që ati boshi fafshëm sa hora. O, jem hi, lalo, jem hi. 20.000 euro i këmë qëkri gjithë ato jo gjuhë njerëzve, pa bati ova. 4 followers, ta më kanë këthy, asë më kanë këthy. Po mdo këtë gjej vetë mi trëna në TikTok që anos ke bo fobi e ti hamdi. Ajta, që e di në sakë që kam e bo, a sakë të kam të menu me kështë. Hamdi, hamdi. Dhe me ngu që t'la lukin, unë e di që aki, dytë kanë hikof t'la organ në drëpë, s'pëtlojnë me bofon. Pa thua? Pa shansot. Pa vëllar e lukë mirë, aki, se dhe ashtë t'ka eri një dëzona, une. Na, që pa thujnë, amdi? Allo e më fullin kry, më thujnë, o, amdi, a djali rritë t'ka po kry stepsi dhe kieshin. Amdi, që dënë me t'i largu la luku, e veç kalëzëm, unë e di qysh. Ajde, a, që qysh? Amdi, unë e këmë trashëgu me këto pej bobës, ka të veç ma kaluën mu, unë jem të e udhjetë që tash, gë, pore për të nuk ljubi veç sot të të shpirë të zamra, veç. A, në? Qështë e ki jamnin? Qështë nuk e ti në shëka me emrin, a? Së t'i ka shëka me emrin. Unë e ka me emrin... Ue,
Qështë po ta më ramin, që më hupi e emni. Hamdi, shuj. Pa, hamdi, kam emni më pas, bravo, a që në luka kupi me që mi hamdi, shuj, se liu. Hamdi, janë do pyjtje që dush mu përqiq. Si testa? Ka, gjithë me testa dhe na. Testi aftë shkëllës, testi urinës, që atash testi fodhës. Të shuj, bre. Pa, më thalë, më thalë. Shuj, edhe përgjiq ju veç ka të ves. Vet. Qa bre vet? Vete janë, dhe aji vetë, thash vetë janë. O, shuj, për thëmë, mos folisht pat vetë, o kuptum? Ani, ani, që? Që co? Amdi, që sheko nana jo të emnin? Rabie dhe mëllari dhe sekën. Rabie dhe mëllari dhe sekën. Baba Gjeksetra dhe minit, a? Fude, Luk. E ka rabie dhe mëllari dhe sekën, se nuk është rabie e parë. Gjysheve të ka posë e minë për pora, këso ja kam për tri, dhe më harë të rabi, dhe më lojë dhe sekën. Ani shumë të ashtë pa, ma, ndje, që ti duqë të. Pa. Qashtë, ndje, sheli sytë, sheli sytë ka dalë, qashtë, ndje, pa, ndje, ka dëzëmë, që ka poshe? Po, që është më pove, la lukë, me sy më shelë? Po, që me sy më shelë, pa të thamë kështu, kur pi më shelë sytë, apo të delë diqka për pora, apo të folë të kush, apo të thirë, pa, pa, shë njëri. Dure për bja shavish durët, dure ko një kalash. Për nganë, për këtërnë, për nganë, për këtërnë, për frutë një dire drunit. E ka qëtu me qilin, e pas ka shkurin o, që t'njën me një farë më loku. U e hini mrena. Fajnë dhe hëmë! Tim, u e vlajtë dhe një! Ka të më të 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 E, a pese? A pese jam di, e vrajtëm një kofljark. E, një e më të, po ki jalo mrena shumë. Shumë? Shumë ki jam di mrena, pi shopik t'u një pëkaj një duvën. Amdi t'u vluja mrena, amdi n'go lluqka, amdi do të me shku me ta mor një farzitini, amdi që është special atje, vynë do pare, s'fëna më sot kish, amdi. Po, po, që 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 që, meri dhe të euro, meri 2 kila zetin, edhe një napolitonga, hojna sarina që të dhe bojna si sene. Ja, ja, amdi, jo me fatë, betër është ka e të fundë, nuk është a i zvaj dhe i da, jo, faj special, amdi, a i shpej funi dhe borë, këtë krokodili, dhe të me gjithë s'ka e djas, një mjero kështë të ne, pa qëfar dhe të euro, i. Një euro, po një kam po mërë për spot një mi euro. Po, a? Po, ani dhe që dënë më shëru, amdi, dhe që shki qefti, që dënë me bu fomë, që dënë me bu bumë me spute, që dënë me konkret, amdi, konkret, a me vojnë dhe nuk i lyësh me të, o, të që ka bërë bre, konkret. Këmë të bëmë, a? Këmë e kolatishën? Kret e kom? E, këta kapitoli e mojnë ke kresha, e këta, a që si vojnë, që zetini me si lyëna? Porë, që këtë dhe duke të amin? Porë, meri... Ami? Leluk, meri 2.000 euro, bimi 2 kila si zetinit, lina farti shpta shpuj fome, da të bëj bëm! Dë shishe me ti mora? Ani, amdi ngo! Ngo, Lelukin, amdi shko na të shtrijo. Po shë, i qie dësh më konë që me mujti mi kur të lyvesh me ata. I e luftu e dolin, shko na të po shë, shko të lyvesh me ta bli vojnë! Ashtë një vojnë! Ashtë të shpejt! Vaj, pej borë këtë krokodilit. Ti mjera, jeshtu. Kok ti botolës, botolës mja morë, kejtë porët. Krejtë që ka kopi gjepit do të mja morë. Bëfa ti 20 mjera në lëgari, në gjepet të naot, a unë asë 2 euro mësë me posë. Qka mi morë asë të mista, masë këtë që. Se botolës, botolës të dhe të pusht grahi, ishë mos ishë dretë. Qka mi qitë, mëre mu dukë më original. Po, po, pa që do krypë, tja qesë. Edhe pak biber, edhe do shampon një mes e kje rëshet. Lalo, që e bukështu si indian një përzim me cowboy? Rob, ju këm këthi profesionit vjetër, po qes fal. Ti fala? A ma qëtë një kafe, pro. Rob, fal thash, kamarjeri jo, fal tur. Po dhe që t'ma një kafe, që me ma këqyr falin. Aj, koko, aj, koko, aj, rob, po t'ja po këqyr pej bërlogët kafës aty në fën, me po t'ardhë mëna. Jo, rob, aty në metodat mësh me kërjekon t'gjinja dibiduza i ka këqyr, së dërë sistemi upgrade-it, jemi për fora të shku.
Qere, qere, që ka bo këto. Ila Loke, që shkëqyr ti? Me shyro. Po, falë që shkëqyr po të vetë. Ne largët këqijat pe i trupit. Qysh, kështu si fashion designera? Qysh? Po menoj që si që u kalë zënë njerëzve qa me vesh, qa me desh, qysh qa fanë gjyre pjushkan, qka s'pjushkan. E, jo, ero, ero, ero. La Luku i largën koflorkat. Koflorkat që u hi njerëzve në trup, ero, në gjitë që tu i largëj. Ale, në, a mu në sha? E, Lalok, Lalok, a kishe mujtë pre minimu, diqysh gjekot se heq mirë nuk është, se diqysh sa eri bën telefoni, adin që i shkrujnë femnat në telefon, unë jam marë telefonin edhe ja bëj qa për shkrujnë, kush për shkrujnë, qka t'ka shkru, pse t'ka shkru, qka i kish shkru, a di qa më thot brej shkreti, zdi, rob, po mbojnë më gjia. E, rob, rob, pa që s'moj, s'moj, rob, unë jëndë preparote cila ti marej. Që të preparote, kër ti marëj, ti dush mi adhun gjeku t'inzat me pi. A pja bon një që si farsa një gjeku, që s'po malojnë femnat e huja rahat burin. Rabinde, o që në një bonja, bonja, thejka. Aj, bonja, bonja, po, atu, atu preparote që buën, që senet, që qitën, që ndryqen, atu robë kushtujnë, nuk është veç hajt. A, nisë së problem që 20 euro dhe banja. Ja, 20 euro, jo, robë, 20 euro nuk jo në kërgjëve, atë kushtu i 2.000 euro, nuk është ajo që robë, përmenën t'i veç kështu. Ato të një polisit biti 2 jas, pas pori, do t'pe në polit, likurën e gjoglit me o. Ero t'a një boqa ka dha moj që t'ashti indi special, plus bishti i edhe t'perus do t'mjak pu trak me shti i aty, plus do t'me shku të lumi i nilit me morujin. Nuk është Amore, kështë bi, për nuk është aja që përmenon të rogë. Ajo kështë të. Shë problem, Lealuk, që 2.000 euro, ti veç rahata ma burin tem, edhe pse në disen si më ka e kuptoja, Lealuk. Oj, robë, s'ki që ka kuptën, s'ki që ka kuptën, kjo punë është e garantume, me garantë se ki. Ka përgjëmoj së popore, o, nuk po kuptoj, diqysh pëse gjeku po ngonë mas femnave t'huja. A mundët, buri më konë edhe i martume dhe i ljumëtën. A qështë mundët, po qështë mundët e robë, mundët vëlloj dhe kështë mirë, bile. Dhe sa ta merë vash gruja, se i të dhishë. Robë, robë, go, Gullaluki, shko për shanartë, shko është të ljo. Po shko, edhe, po jenje për gjithë qështë, plus mere qëta ujë, mere që të robë, që ti preparotin, ja qëtë gjeku t'inza me pi. A po këpëtër, veshtë edhe pak ti po një, ujë, ujë, Lalok, veç këtut në... Musë tut, musë tut, musë tut, musë tut, mere, mere, rob, ec, ec, pusho, ec, rob, pusho, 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 rob, ec, unë i kry, ec, ec. Po, këtë po vreta që qare, Lalok, që është i krokodilit, ha? Amdi, e Lalok, me dy këtë trupin me të sivojën, a? Me këtë, këtë trupin, amdi, lynë, këtë si ti të tonon, këtë mundës edhe mojnë men. Gjithë mundë, si të lynë trupin, dush me thonë krrrr, krrrr, ikni prej meje, shkoni të surrat matë lira, se po du me busë putet matë mira. Ka me bubëm, a? Ndëgët me shërrit, ndëgët me shërrit, kapitoltat e shta, MC Kreshat e këtë nër mu. E shkoni, e shkoni, e shkoni, amdi, e shkoni. Ej, që e vesh më rëkështë? Shuj, gjithë, shuj, shuj, se po menuj që di me këshur falë, jem të i morë pore për dolve. Konja. Konja po moj, Argent, konja po moj. Pa që bële këm qëllë edhe një vetë foqe në Facebook qëre, po menuj që i largëj trupat atë të largë kofta që bëj trupit i qes atje, e po më qëqe, qëre, një ku popullur të lalukushe. Sa besosh një po vjetë, sa thirja. Me bulli, me tro, bëks në tipet kriz, o ta shti qofën nër kryjnë, kryt nër qofën. Kruku, qëmë më në shkëble e blodit të më nësë po këmë gjimi dhënë. Qëre, më shetë për lavra këtë. Lavra? Që ma pas kem ljuzat, ata ho! Nes, ullit, ullit të, në më arglu kështë, arglu kështë. Unë më zmi post, 2 euro mi blit qëm të vita fëmis tam, am dija 20 euro për spët më morë, morë në kjo. Morë, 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 morë,
në rabia, e blin, një përfem që ka që, 3.000 euro të copë. Së këllë? Po. A unë s'ko mi blje fëmisë të hem, pelina. Ja, laj, që është të që pjerë, krej, krej, krej. Ka mi mytë, bëton, kejtë porët, ka mi avorë. Dashnor të Venediko, qa vëni? Ja, bre, qëfar Venediko e robi, po është zëti, na në mëshme në mëtë më shku diri në Bellebuj, që atë pakët në nëzirës, na Venedik, thët. A, e ta, e ta rëgjitë në më të anko, se sens më kalëzane dhe ti. Pëse më iski kalëzut që burë e dënë me këshurë falë? A, se këm ka bua si pollu i që mësë më kalëzune që dënë me këshurë falë. Lalok? A ma kryve qatë punë? E porop, porop që nërgo bu edhe shishën tjetër që. Qyshe, shishën që e kom nalt? E ato li mërë krevet, ose jë, stërpike krevetin me to. Krevetin krejtë? Po, krejtë stërpike me to. Ma arë gjuke qishën, a? A qëto, qëtë uj, mundësisht ja qëtë gjekut në qaj, a ja qëtë në kofe, me rënsi i robusht, mi shku në lëkës. A me bu vaki, mu lo me to, që që bëtë atë laduk. O, asë një femën s'ka me këshyrë mu, po ka mu të ranu ma s'te, o, i ropë, kejtë shpilë t'i ka me lëshyrë. Mere! Falimin dhe. Qëtja? Ta më shirë. Allah, falë bekë më dhomë që. Pa? Qysh? Laluk, dhije një sen që nëse funksionan që kjo uj, o kome të mlu me pare që ka të sa je i madhë. Sa je i madhë, sa je i madhë, dhija i kejtë. Qita të senet ujën e adëbë me funksionu që shdojt në majmonë. Kretë, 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 preparote, të kumë qitë double. Bile robë, qa që kumë qitë double, ka me double dosht ma shumë. Gjitë. Po? Po, po dhe, po, hajtë, po, mirë. Hajtë, mirë jemë. Qa më këtë lirë, thëllë? Të dhëtë porët e ndërët, bë. Ti e konë me 2% ke morë pjesë? U, në të këmë thonë, ju në stua, së petë është asë të këmë thonë. A, më të këmë thonë, a? Pedi, pedi, felë, sa o pare kanë kështu atë? 50.000 euro! Luja, luja, be kemë dhomë që! Të ne që pikë këkër mi komë, 50.000 euro për të ndërë të pjesë marëcë. Ani e kështë të jemnin aty dokumenta, por fa se e jemnin që për makiti, adin me bë. Ajë se t'i jepi, t'i jepi, kërë kërë punë. A, se t'i jepi, se shkëj, se si këngë të me veti, shkëj. Për i marrë dhe t'jep, hajte. Kënë e qenë, na i neptonin? Qërë, qërë, hajtë se t'jep. Hajtë bëse t'jep ti, kur të thëmën e ti, hajtë që lirësht që se t'jep. 5 cëpa, 50.000 euro japë në dërë më stanin. Hajtë, hajtë, kukënore. Gjeka, përdo një kafe si jëmë t'ja bo dhe vetit një? E për rabi, se për të fka me shku dheri në bankamat me të rikë do porës, për mështë. Ata qës një qaj, zamër? Qaj? Po. Ja me qaj, alajnë, dhe sot bët dhejt, zinjër dhejt, pjekat dhejt, bët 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 dhejt. Uj, uj, Gjek pak të këfil, mësu bë dhe ti pa lidhje se ki nevoj me pi uj, se që qësh je bo, kitë goja të pas ka tërgjë. A, da, ha, që pa, da, ja, te pi që të... Që, ja, ja, qasë i uj, mësëm qëtë peshishëve, qesh mës, aver, qesh mës. Jo, Gjek, a din që zgudzon me pi uj, qesh mës, se kanë thonë ata kanë lajmru i silë, si që është shumë i damë, shumë zdi qa kesh, di qka mëse pini as Nërek, më nëshë më nëllë me pi ujin kërë dushave. Si pe morën që ta uj tre, këse peshtin shisha, pi qese na fatë. Jo, Gjek, jo, Gjek, t'lut na pjesë që t'uj, t'lut na përvatër temin pjesë që t'uj, se qishmës, më ndim pot me rak, zemra, ja, me qashtu, pje, pje dhe pak, pje dhe pak, zemr, pje. Qashtu, që, kur gjovëveq pje që aty gërqe, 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 bravo, zemr, bravo, bravo. Në më në trandu. Ha, ane, mirë. Mire, kipi. Pasë shkova. Gjek! O, Gjek! Qo u bo, mre? O, Gjek, asë po më putha? O, Laluk! Sen s'ko ka juj, sen s'boni, së më puthi! Ka dole se i vynë, pakos mi u pashit në lëkëthaja një 2, 3, 4, 5 sahat. Qa është i vynë, lëpë? Mire ki se dhone shumë e gotëshme jam kështu, që të s'kom durim si karakter që. Shka pësha? Po, po, pëshkoj, po pëshoj edhe për stërpiki, Laluk. Ha, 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 stërpiki. Që veqesh për kone vlaudia. O, nuk ko ka nëllët ju bijam që vjeri kërë. Krita ka hekti. Shqit, shqit.
Qashtu, qpjeri krejt, mësju lesena, krejt merja. Njëtë të lujmë e vlodim një hitë që kështë qatë. Në nësë vratë e pasë mëjmë e dëru mështë të ketëm jam bërë. Krejt, ceptëm cëmë gjithë. Qa ka vje bë një herë kisi që shto. Haqko pushtë për këne. Që për vje nëna! O, Azra Luk, o, e këmë një këtë trupin që është vizlesh, ha? E, bravo. O, Hamdi. Qa, qa? Hamdi, afro ma bollin vesh pak. Afro ma bollin vesh prek. O, Hamdi, Ku? Qa po, Azra Luk, qa po? Hamdi, me bu, mi po, kof lorgat, mrena, trupit tën, që është po luftu njëni me tjetrin, cili me dojnë, ma shpi. O, Fevrej, se shmë ka shri u kryt. O, me po që e më të menu, a qfar rim, a qfar triull, a qfar bita e më ka i menaj. Vicën pili dhe njëherë, të ti e kishtë të këvlohtat, se ka me konë the king of hip-hop. Kili mi, kili mi, për të ke avdi qashtë, vesh lyje trupin atë kamet halo një. Kush, a si të rëvë, e këm kopë shëtë vojnë komplet që është, që atë më nështë da këm lyke trupin, ashtë të ikin njëherë e mirë. O, së dosht, bramdi, së dosht me lyke mergju. Që pas ke qitë puna, abdi. Qa bojmë në tash? Qa bojmë, ku tash do të më qume përësit diamant? Dhe në amë të gjithë o këpë! Më që përësit, a? A gjitha ljok, nga mu, që këja një mjera është ka përësit me herë tjetërin? Jo, di, jo, një mjera, që fa një mjera, ja diso bu, 5 mjera, diso bu përësit gjinë njëra në amë, një mjera, unë i kësha morë vetë, 5 mjera, amë di! O, a gjitha ljok, qëri ku i kam 10 mjera, kejt merri? Ja, ja. Nuk du 10.000, vesh 5.000 s'o kështon, nuk t'hi nga kas një cent ma shumë. Merri, mërë veqa kam sukses, merri! Ami, lovdi, hajtë, ga, da shkështrijo, po shësën të t'muku një qitë. Ata hi në mërana, lëkan me luftu, ata t'jen ka flogat me dorë, sa ma shumë i trupit, të e ka një t'in ka t'in. Shë, qitë, qitë, për shë qitë, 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 qitë. Hej, mirë dita njeri. Ku shimër e ti? O, Gjera Luk, pas ka unë njoni për falë, për ty këka. Rima, po, që e bëtë nërdo? Unë jam doktor beat. Jam maestro për beat, edhe për lyrics jam maestro. Do me thonë, unë i këmë bëhë konë kejt e strodës. Dafines, tajnes, ledrit, mojkit, kejt e strodat e unë vinë. A, besha, Gjera Luk, a. Që aty një njëzë, vishë shirë një ashenirë, a. Që aty që e kam bo njërit. Tu më nëmi janë nëriq kongë, sa ta të di me kënu, këtu tu më nëmi janë nëriq kongë, me kurdinu me sene, kanë rotë në depresion. Gjina, një më e bashkë, Lalluk. Më falë, a je ti MCD, a? Po, po ti e kam duesh njeri mu. Po, unë s'di me qitë falë. Jo, jo njeri, jo. Kesh në studio, shtri që tu menu bita, rima, sene, kesh pas në do gjume, tu menu, merë një farzoni, doktor bit. Doktor Bit, ti ke punu me kejt e strodin, me matë mirët, po halos ke punu me matë mirën, me MCD-në. A peshef ti? A peshef fikti në zejtimit? Ka, pala fikti! Vish për shke pëndrona, për vime! Abdi! Jo, jo, se ty të vynë ma të ki punë, nesë e nesë, shkërë, hajtë, nesë e nesë. Qaj të folë, Gjilës! Qëtash me pëndrona, me e për vime? Abdi! Se të të me dojnë ata? Kosh janë ata? E se të ti kosh janë ata, Abdi, adit! Abdi, të të me dojnë se ki mu bu maj fashëm se Dua Lipa! Se Dua Lipa? Dua Lipa! Kuj e ko ma heret? Je seriosisht po të pjesë, kuj e ko ma heret? Ti ki me arrit shumë njëri, besëm, se oni kom të farë me nime, do ideja, ti shumë ki me arrit. Por zëtë, o vishë përshkej për srinja litëm hekin qëta, a gjitha Luk, I love you! I love you, ec, push, ec! Njere, a te mërë që shkoj e... Ej! O që jë mërë? Më falë, aqë, më falë, seriosisht, se më një vaqë... Qa, gjuqë këtë... O, kukë, që shtë ka nëse... Go, ere, o që këtu... Më që shena morë vesh... Një, dë, tre, kotër... Pas... Kapit, hajde, dhe që ke bu... Profi, që shtë kom thunë... Që shtë dhe njerë... Mu, të o, luqë... Go, aqë, mërë që të një qenë, ja qëm bejbe... Ja, nuk du... Qaja bejbe se nuk i morë për haje, se... Edhe në gëmbe... Therëbe bobin pajtënë, se vloj, ki diqysh s'ko kuptim që e të bo, sene, hajt... Kuku, Gjeku, të bërë, tërë koku me vëmë nga po këto të loshet, bërë gëtë pëfë... Jo, të jo, mëse... Jo, brasë këtu... Hej, ule që aty, ule që aty, në dvet, ku shje, thuj jem shoki hamdis... Ule, shpejt... Që aty?
S'pas ke ardha? Po, që sa i rrda. Më në fërtë. Po t'ka që ozgja? Po, ozgjim qaj, sa... Sa cupa ka thonë? 5 cupa. 5 cupa, që është. Është mirë shumë. Që që tashtë t'ja përna, edhe veç që i me ropët edhe ja thërë për këtu të asë një fjozë dhe me tani hisë. Aj, ma i... Hes, bë, bë, tash bëllë shuji mes mështani zonën. Po, veç aj, na i në mërë. Bë, bë, tash shuji tash të që në mërë vesh për lete. Në, do, do, se më të ndërshë. Shuji, ka kry mërë mërë. Shuji, pas, do, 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 pas, dhe, që. Qka be, qa? Qa, po, qa ki e daj? Mës po dëma shumë. Që jo, si të pi, si të paske si kërmi gjajit. Mës po të tash me të pagu edhe rrugën e daj. Mës po dëme të qitë naj këndek që ki orë të këtë. Topi lek, që... Edhe asë një fjallë zume tani këtë, hec? Hec, bre, hec, hadë, hec, qullë, mës shë se shpirt po mdhime në daj. 2%, 2% të nderët, 50.000 euro haveri. E leja, leja. O, zëti shola, ka funksionu ujla luke. Jack? Jack? Jack zamër unë përshkoj të frizirka, se caktova termin e thash me t'kallë zumë su po me rakë që së më gjenë shpe. Jack? Valla, po funksionoj ka uje. Që asë zoni jem së ka e qënë pizë gjumet. Hej, kuku, o, i rabio i budalicën që ka besan aden, pash trullaj kem diqysh. E ka shkën me. Ha? Ama nive zonin gjek jëm të shku të hava, këm caktu termin, mi regullu flok të dhe një herë për mas dite. Një një. Ha? Ajë të shihëm. Këta këtan. Ha? Që i hojdis me i diqka kështë? Si qka, si gjithë, o Gjeko në që shuj disna. Si gjithë, po bre, po. Ha. Qa? U, hërab që shë pa dëkësh. Ha. U, hërabi që shë pa dëkësh, si gërabi e dhe. Plima, Gjeko. Plima, që shtë për të fëlqeja? Në, që ka e bu, di qka kështë qa, qa e qa e shu? Që zakonesht, kur gjo e që Gjek? Oj, robë më tra në dhe dhe. Gjek, ka tolle, ka tolle, zemre, e më mëzë qërë kamerat. U, ta hëmë, që dhe, që shpa kamerat, da e më loke, ke. Zoma, të Gjek, Gjek, jo, s'po vi, se e këm caktu terminin të gova, me nëziqe caktova, du. Hëc, më re, në aksa, ma. A ti s'ma bizjo, Gjek, jo, shkova, zemre. Ku, A, një me që shtu e kam dëna? Shma familën kur me mirë dhe kur i të ashërun ty që shtu i tranë unë si më kam. O, të zemën? Jo, hajtë që të tërqavi kur të këtena me frizur të retë për qavi, Gjek. O, zëtë s'po mu i me besu që pas ka funksionu i la lukit e kalli krejt. Qa? E, dej. O, ha, vera, e, pot që o gruja, dej. Grot janë gjendje... Pare me dhonë, e është pës me nalon njeve burrave buknallë. E, o s'ka harrunaj sen. Ha, debre, Ljuesh, bre, ta hongë shëmën atë shpirë, ta të Ljuesh, ka të ku... Një dita. Mirë dita? Jo, emrin e ka mirë dita. O, mirë dita, mirë dita. Deja vu që, hitës jo mirë diqka. S'kështja? Kjo, vëllohi, këke mirë. Sikur atë pëllëbordhat, ati ku qëkojmë të deti, që të vinë atë të dritonja, që lipin a i sena, që si lëshki, po, si mundëm të të ndihmaj? Ku marë për vizite mjeku popullor të Lalukushe. O, e, shumë mirë, mirë shumë, bashkë në lokacionin gjegjes je. Urna, urna, ullëne, ullëne. Të Lalukushi. Lalukushi, në Lalukje, që e amë në Lalukushi. Të në falni, që ka dëshironi me gëlltit? Jo, s'kom ku, se veç për vizite mjeku popullor ku mardhë. Anë, anë. Oh. Urnani. Ku është mjeku? Mjeku? Para mjeko të gjindën. Gjek, më zbëhaj gare pashë zotin, ju martë të doktor Lalukushe. Fëde,
doktor Lalukushi jam, më. Po, se mu ka vonë që kjo aftësi të këtë e fundit. Haj, zotare, bë, dy qysh, qysh më i mishnësht njerës, jaf që lejtarë, më dy jaz vetë, mish më ka vonë së talent. Edhe aty në Facebook, s'ku mujtën e me qitë Gjeksetra, daj. Me thonë një që Gjeksetra ku pas karo atjetë të mjekë për përdojrë aty ka. Po, ja këmë njonë Lalukushi, adhe që mja përhu. A fua, hitë se pas në ditë. Doktor Lalukushi, këmë një problem. Hajde. Kom probleme frajer, nuk po më donë shumë, edhe po du me këthy ka viti. Problem është kjo, problem është shumë, problem serjez. Mirë. Si quhet ai djalëshi? Lirikzon. Oh, pisa janë këta. Lirikzona, që ja vemnat. Ekzë lirini, lirikzon. Pisa janë këta. Po, së problem, ama dërën ma pefsh në i sembrës doshte me këllëti? Jo, s'kom po, që ma krynë që të problem, sa du shpari ki se dy qysh kërkush s'po ma thirë si aj. Nalë, që këtu në ndyre shëtarëmën e shëtë që ka ka me ndyre me tyje me krejtë komplet. Qëre qysh në dojnë edhe... E, qashtë. Kuk! Qabu? Ma mirë, s'pa t'ka dhejës. Jo, falj, falj t'lutna. Ani, falje vesht, ti pa s'tës në t'in tënë. Nal? Qërë ku i ka këtë trivia, do me thonë që këllurë gëzëni, i pas ka dhe tri femna tjera, përveç t'eje. Ty pëthet këtë, të pas ka vetë sa më frit të haverat, me thonë që i kam 4 femna. Edhe që është pashkrun këtë në dërë, Nal? Që është pashkru në këtë ndërë, pa thëtë që ti këto sëtë nesër veç paske milionës paske me të hongër polla për të. Pa, qëre këtë në fëndë, pa del ka dikush një farë njëri që paske mu dashuru kështë më ngullë në të rast, që paske me të ndryshu jetën me ta knoqë, jetën kështë mirë. E kush është ai? Kush është ai së di, Nalja, ma ta këshyri, se ta shonë atësina në detoje, pre ta këshyri. Qysh pëthët këtë që shpeshëhë në ndërë, pëthët ka ka një farë sivirë dhe e pas ka shkelë 4-10-shin, lëktë përpjetë si migro shkëtërit pakacinë. Qërë ku pëthët këtë, e pas ka një dëgës dë bardhë me një si tigër, kështë dhe si tigër, kështë në gjeks, edhe pantullat e zi dë kundrat, zeza pjashës që kjo ka ka. Që kjo paske me të bu jetën fërt, ljumëtën paske më njësi princesh. Ta shkush është ajë të, së di june. Unë se një kërkan që shto. Dë qysh që shë përshkruve te, ti kë ke vishë ashto. Ne, nalë? A ma vishë pak ta këshurë dhe njerë? Pa, du. E, pa, e, vallu. Pa, pa, e, valloj, pa. Qashto për thë dora? Qashto për thë dora, une kë këna. Hajrë kuft, pran. Hajrë kuft, qa me bu. Qështu, ani pro, ani, maset ka dole atë ndërë, shihmin ani e sra kanë tëtë sa hati atë të hoteli, atë nalë të zëtnive hoteli, kanë tëtë sa hati, edhe hajnë darkë, edhe të po të bëhet. Shihmin, shtu ku ka kone shkrume. Qështu e shkrume. Qëtu për shërbimin që ma ke kry? Sa shërbimi? Hajt, pinolin ashtë ta na vynë për me pagu dhëmë në hotelit, për me nej darkën me pagu. Hajde, hajde. Hajde, mashallah. E që të parfem në gjete, më si harrë që të sene. Qashtë. Hajde. Hajde, bebe, kem dhomë që qa u bëdhej. Që e ka detash. Qështë më në të marët njipi për vjen vetë. Që e të thëllë atëdaj, po në një pike këtë në veta, atë ka që mi gjasë, atë ka thonë 5 së për e adha shparat atëdaj. Qështë të din këtë ja këmë dhonë? Ja këmë dhonë një pitën. Jë? Qështë mëre? Gjek, më falë, po, sot që që pëndërprej, po, e kom një takim me një vojtë, s'ka me bisedu, di qka këto, atë prish pun, di ko që të shpi, vesh 5 minuta, punë, me ta. Qa ki, bre, kushë një farmaj mune që keshë të së Që të ullëna? Një i qara vesh, dëqishin. Një pijam, po për thasht dhjeti që. Një pijot e ka pëthërën telefon? Ka pëthërën telefon. Pse? Êstë këthuj, meni ere me orë dhejte unë këtu. Vesh, pejt! Që? Alo,
ku je? Qysh kësht është? Laluki, o, gjaj e trëlan, ku je? A? Alo? Alo? Ku? Ku? Në qa? Ma në oli mëre, tha jem të shku, tha, me aeroplan, tha, këmbe shku, tha, jashtë tetit, pelshej vanin. Atë se i ka, qaj dur për pjetë? Qaj dur për pjetë? Qa është? E, be, lale, kësa kona i sen? Kona i sen, gjekje që përshem. Ko, ko. A, vëq pak? Qa është? Këtë 50.000 jën. E, porët e tua, thërëni pintën, letë vjellet i bjenë. Qysh, bre, o gjek? Ko, o gjek? Aj, përshë mi murë porët, qysh, bre, kështu gjek? Përse ti ka thonë se me rena kërkën, së shkën që ma të qkaj bashkë me këpës një ka aeroplioni. Ej! Po, po, më duhet më largu në lakë kloftata. Seriali që ka shpia mbështetet nga Art Motion, Vipa Chips, Komodita, Bruno Air Condition dhe Prince Cafe Turke.